Pllakat e litosferës dhe ndikimi tyre në gjeosistem. Elementët kryesor të teorisë tektonike së pllakave janë: litosfera nuk është një kore e vetme, por me disa pllaka. Pra, në tërësi, e gjithë litosfera nuk është një, pra që të themi që kemi vetëm një litosferë, por kemi një litosferë të ndarë në disa pllaka tektonike. Pllaka tektonike lëvizin pasivisht mbi astenosferë. Pra, nuk kanë gjitha një drejtim, por janë pasiv. Nuk e komandojnë ato lëvizjen e tyre. Kufijtë e pllakave tektonike nuk përkojnë me brigjet e kontinenteve. Pra, nuk do të thotë që ne kemi pllakë në Amerikës së Veriut, dhe pllaka Amerikës së Veriut është aq sa është kontinenti Amerikës së Veriut. Por, ose lëshojmë territor, ose marrim territor nga oqeani. Ka pllaka kryesisht kontinentale, kryesisht oqeanike, ose kontinentale dhe oqeanike. Pllakat kryesore janë 12, që ne duhet të dimë. Pllaka e Amerikës së Veriut, pllaka e Amerikës së Jugut, Eurazia, Afrika, Arabike, Indiane, Antarktida, paqësori në Pyanët, Filipinet, Nazda, Koko dhe pllaka australiane. Gjatë lëvizjes së pllakave formohen kuvi konvergjent, divergjent dhe rrujtës ose rrëshqitës. Këto do të shikojmë në vazhdim. Pra, gjatë lëvizjes së pllakave formohen kuvi konvergjent, divergjent dhe rrujtës. Ja i shikojmë pak ta si kufi. Atëherë, kufi konvergjent njihen ndryshe si kufi të cilët pllakat përplasen me njëra tjetër. Pra, kush pllakat shkojnë në drejtim njëra tjetërs, njihet si kufi konvergjent. Pra, konvergojnë, shkojnë drejt njëra tjetërs, përplasen me njëra tjetër. Kufi divergjent, kur pllakat i largohen njëra tjetërs. Në këto raste, boshlleku zihet nga magma që vjen nga nga astenosfera. Kurse, kur kemi kufi transformues ose rrujtës, ose që më parë me thamë rrëshqitës, pra rrëshkasin për gjatë njëra tjetërs, pra në drejtim të kundër me njëra tjetër, pra as shkojnë drejt njëra tjetërës, as i largojnë njëra tjetërës, por ka një drejtim të kundër me njëra tjetër. Paralelisht me njëra tjetërën, atëherë quhen kufi rrujtës ose transformues. Në këtë rast nuk kemi dalje të magmës, po fërkim të pllakave me njëra tjetër, atë kemi tërmetur. Do t'i marrim me radhë se çfarë ndodh kur kemi kufin konvergjent, divergjent dhe transformues. Çfarë ndodh me pllakat tektonike? E kryojnë pak atë përshtypjen. Pra, lëvizjet e konveksionit në astenosferë bënë mundër që plakat t'i largohen njëra tjetërës, ose t'i afrohen njëra tjetërës, ose t'a ecin për kundrejt njëra tjetërës me drejtim të kundër. Cili është shkaku i lëvizjes e plakave tektonike? Rrymat e konveksionit në astenosferë. Cilat janë plakat tektonike, i thamë në parë, më kryesore, më të mëdhat, 12, e Amerikës Veriut, Jugut, Eurazis, Afrikane, Arabike, Indiane, Filipineve, 7, 8, Australiane, 9, e Antarktidës, 10, në dy anët e paqësorit, sepse oqeanët bashkohen, 11, Koko, dhe 12, Nazca, por keni dhe plaka tjera më të vogla. Atëherë, kufi që përplasen apo shkojnë drejt njëra tjetërs, apo largohen, apo ecin përkundrejt, i kemi thamë divergjent ose ndërtues. Pra, divergojnë, themi në njëherë që ne mendimet tona janë divergjente, do të thotë janë të ndryshme. Ndryshe mendoj unë, ndryshe mendoni ju.
Pra në këtë rast, këto plaka largohen, pra divergojnë, dhe magma del nga brëndësia dhe i quajmë kufi ndërtues, sepse ndërtohet një relief i ri. Kufi i kemi dhe shkatrues, sepse plakat përplasen njëra tjetër. Plaka merën, zakonisht ajo që është oqeanike, është zhytet poshtë plakës më të lehtë. Quhet kufi konvergjent. Çfarë ndodh kur kjo plakë zhytet poshtë? Atëherë shkrin kryshkam në astenosferë dhe rikrijohet një magm tjetër. Kufin shkëputës, ose rrujtës tam, ose fërkues, ose rëshkitës, pra që lëvizin në drejtimet kundër ta me njëra tjetër, por paralelisht. Atëherë, në rastin e parë të kufive ndërtues, ose divergjent, krijohen mesoret oqeanike, ato vargmalet që i thamë që parë oqeanike. Nëse ndodhimi në oqean, ose në rast se ndodhim në kontinent, krijohen liqene tektonike, apo një kontinent ndahet në dy pjesë dhe aty krijohet një oqean. Gjithashtu, në këto raste, kemi vulkane, ose dalje të magmës. Po dalja e magmës, ndryshe quhen vulkan. Patjetër, ku kemi vulkane, zakonisht kemi dhe tërmet. Dhe ku fin shkatrues, kur ato përplasen me njëra tjetrën, çfarë ndodh? Krijohen vargmale, sepse shtini i magmës në këtë zonë këtu, bën mundur daljen e magmës në sipërfaqe, sepse shtohet presioni në atë zonë, dhe magma përpiqet të gjen çara dhe kemi vulkan. Të vulkane na krijojnë vargmale kur kemi në kontinente, por na krijojnë gjithashtu edhe arkipelag, ku ndodh që kemi në oqean. Ndodh dukuria e subduksionit, do të shpjegojmë më poshtë, pra shkrirja e kësaj pjese kontinentale, apo plakës oqeanike, në brëndësin në astenosferë. Krijohen në këtë zonë në cilë po kalon kursori humnera oqeanike. Këto vare nga trahësia e shtresës tjetër. Këto zona janë shëqëruar ta me vulkane, sepse kryojnë vagmalet, por vulkane shëqëruar dhe me tërmet. Kurse kur kemi këtë zonën fërkuese, ku dy plaka e cim paralelisht me njëra tjetër, kemi tërmete, por jo vulkane, sepse nuk lejojnë daljen e magmës. Të dyja plakat fërkohen shumë me njëra tjetër, dhe nuk lejojnë daljen e vulkane, por fërkimi qonë në grumullin të energjisë, dhe krijim të dridhjeve pra tërmetit. Një rast të tillë është e qara San Andreas në Shëban perëndimore, në Kaliforni. I shohim me radhë këta kufin, se çfarë ndodh në këta kufin. Ja ku kemi kursorin, ndërtues, shkatrues, rrujtës, fërkues, shkatrues, ose shkëputës. Mirë, kur kemi kufi divergjent, pra që largohen, por plakat kemi oqeanike, oqeanike. Atër që përndohë? Ndohë që kryon rifte ose mesore oqeanike. Pra, në të zonë, del magma dhe kryohen, mbushet të zonë me shkam të ri. Pra, i kemi kufi, pra që formohen të ri. Pra, shkam i ri. Dalja e magmës në sipërfaqe. Pra largohen edhe magma del në sipërfaqe. Pra zgjerohet oqean. Kurse, kur i kemi në kontinent, atër bënd mund të krijimi liqene, si që kemi në Afrikën Lindore, që një ndryshe Rift Valley, pra qarat të mëdha. Por një dit, Afrika dhe pjesa lindore e saj, do jenë dy kontinentet ndryshme, sepse duke vazhduar kjo qarje, se televizija e ndërgjimet kundërta, atëherë, tu do kemi oqeanin një dit. Pra Rift Valley Afrikan, dhe jo vetëm në Afrikë. Kufi konvergjent, tipi parë, kur kemi përplasje të plakës oqeanike dhe kontinentale. Plaka oqeanike është mëra, përta nga bazan. Dhe që fa ndodhë? Ajo zhytet, poshtë, duke ngritur sipër plakën kontinentale.
si procreò in male o si fa male. Kjo teori e zhytjes së plakës oqeanike dhe shkrirjes së saj njihet si teoria e subduksionit. Krijohet një plan 45 gradë që njihet plani Benioff. Dhe kjo këtu është zona e shkrirjes ku kjo plakë oqeanike do shkrij në brendësi në astenosferë. E konkretizojmë me foton poshtë. Ja ku kemi teorinë e subduksionit, planin 45 gradë Benioff, dhe kjo pjesë e vazhdon dhe shkrije. Pando, shkrija e plakës oqeanike, pra shkëmbimve që ajo ka, bën mundur shtimin e magmës, gazeve, presionin në të zonë. Kështu që magma do dali në sipërfaqe, përpiqet gjen të çara nga presioni mag dhe krijohen varmale ose edhe arkipelag ishull. Kështu janë krijuar varmalet më gjatë në botë që janë andet rreth 7000 km. Pra andet ku aty kemi zona sismike dhe vulkanike shumë. Gjithashtu, këtu krijohen në këtë zonë që po shikojmë në kursor, edhe humnera oqeanike. Shkak të largësisë dhe trashërisë së kësaj plake. Ja, përsëri, zona e subduksionit, shkrirjen, gazet shumë dhe krimin e vartmarit. Kalojmë tek tipi 2, përsërimi të kufin konvergjent, pra shkatrues. Kemi plaka oqeanike. Njëra nga këto plaka do jetë më e rëndë se tjetra, kështu që kemi zonë e shkrijes planin Benioff, dukurin e subduksionit, e kemi gjithmonë ku një plakë zhytet poshtë tjetrës dhe shkrimi. Në këtë rast, këtu kemi humnera oqeanike dhe krimin e arkipelagëve të ishull. Arkipelagë do thotë grumbull i ishull. Për shembull kemi ishullet e Japonisë, Kuriteve, Filipineve të tjerë që janë krijuar nga përplasja e plakave oqeanike. Ja, forma se si krijon dhe arkipelagët, kur del magma krijon një arkipelag, vazhdon spostimi majtas krijon një tjetër, spostohet përsëri majtas krijon një tjetër dhe vazhdim krijon arkipelag Isis. Atë, këtu kemi arkipelagën e Isis dhe Havaji, të cilët shikohet po ti dalloni kanë moshë ndryshme 4.5 dhe 5.6 milion vjet, 1.7.3, 1.3, 1.5 dhe ndytit të sotë. Po kemi vulkane aktive. Vazhdojmë përsëri me kufin konvergjent, pra ku plakat tektonike shkojnë drejt njëra tjetrës, dhe kemi tipin e tretë, ku plakat janë kontinentale. Kontinentale janë të lehta, kështu që ato detyrojnë njëra tjetrën dhe ngrihen lart. Pra nuk zhyten, nuk ndodh teoria e subduksionit, plani Benioff, apo shkrimi. Në rast kur përplasen dy plaka kontinentale, krijohen male të lartë. Kështu janë krijuar Himalajet në Azi, nga përplasja e plakës së Indis në plakën e Eurazis, ose Alpet e Europës nga përplasja e plakës afrikane me atë europiane. Atë, ja kjo formë, kur përplasen dy plaka kontinentale, krijohen male të Himalajet, dhe Alpet, ja një shembull gjith. Kufi divergjent, pra që largohen në njëra tjetra, kemi në Islam. Largimi, apo dhe në mesoret oqeanike, mesoret oqeanike në oqeanin Indian, Atlantik, Paqësor. Herë, në këtë raste, kemi vulkane që shkuronën dhe në përmete, dhe daljen e magmës në sipërfaqe. Krijohen kreshtat ose mesoret oqeanike. Kalon të kufi tjetër që ishe kufi shkputës ose rujtës, ose fërkues ta, pra, kur plakat ecin, lëvizin, përkashin njëra tjetërës. Që fa ndodh, nuk kemi daljet magmës, por kemi tërmete energjia që krijohet në këto buzë të plakave,
rritet, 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 dhe në moment që ato kryen shputjen dhe bashkë lëvizjen, kemi tërmetet të fuqishme. Ja, në San Andreas në Kaliforni. Shumë, se që fanë, da. Përsëri, një foto e San Andreas, edhe këtu. Pra, lëvizja është aty. Por, janë lëvizje të kundërta, dhe janë lëvizje paralele me njëna tjetër. Janë në hartë ku i kemi formën lëvizjes. Pra, një lëvizje e tyre.